Assalamu alaikum. El-MÂXHİD është emri I radhës së Allahut lartësuar për cilin do të flasim. Edhe ky emër, njëjt si emri I Allahut lartësuar El-MÂXHİD, rrjedh prej foljes mejt, mejade, që ka kuptimin të jesh fisnik, të jesh I nderuar dhe I privilegjuar, që Allahut lartësuar I takojnë të cilësi kaq të bukura. Çdo gjë që ne kemi thënë dhe kemi folur për emrin Allahut lartësuar El-MÂXHİD në seritë më parshme, është e njëjta gjë si kur të flasësh për emrin Allahut të lartësuar El-MÂXHİD. Pra, kanë shumë pak dallime nga njëri tjetri dhe pothuajse janë të njëjtë, por për të qenë korrekt në renditjen që I ka transmetuar Imam Tirmidhiu, atëherë shkurtimisht do të flasim përsëri edhe për emrin Allahut të lartësuar El-MÂXHİD. Allahu I lartësuar në Kur'anin fisnik bel hua Kur'anu Mejid, duke cilësuar Kur'anin fisnik si Mejid, apo thot dhul arshil Mejid, pra është Zoti është poseduesi I arshit fisnik, pra edhe Kur'anin, edhe arshin, krijesën më madhështore që Zoti I lartësuar ka krijuar, Allahu I ka emërtuar me cilësin El Mejid, pra fisnik, pra nder të madh. Që do të thotë se pa tjetër kush do të lidhet me fejnë Zotit lërësuar, me ligjin e ti, me Kur'anin e ti, me udhëzuesin e ti që është libri I ti fundi që ka shpallur për njerëzimin, ai njeri do të marri vlera të mëdha, do të marri fisnikëri të madhe. Ashtu njëjt si që pra krijesa më madhe e Zotit të lërësuar ka marrë këtë epitet të fisnikërisë që është quajtur Arshil Mejid, pra arshi madhështori fisniku, ashtu edhe njeriu pra do të bëhet I madh, ashtu edhe njeriu do të fisnikërohet me emrin Allahut të lartësuar El-MÂXHİD, nëse do ta bëj atë pa diskutim pjesë të jetës së tij. Ne shikojmë në Kur'anin fisnik se në realitet njeriu në origjinë është I krijuar fisnik. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Njeriu ne kemi krijuar në mënyrën më të përsosur. Pra njeriu në dallim nga krijesat e tjera ka arsyetimin, ka logjikën, pra me të anë të së cilave ai përdor gjën Zotin e tij, jeton një jetë ashtu siç I takon këtij njeriu fisnik në jetën e kësaj bote dhe nuk shkon në një jetë të humbur, të shturur, që në realitet praktika jetës së tij nuk do të kishte dallim nga kafshët që janë pa arsyetim dhe pa logjik. Dhe Zoti I lartësuar këta njerëz që e njohin Zotin, përpiqen ta njohin çdo ditë, I ka cilësuar si ata njerëz që janë të veçantë ndër të tjerët. Yerfa ilai ladina amanu minkum wa utul ilma darajat. Zoti I lartësuar e lartëson atë njeri I cili prej jush I është dhënë dituri dhe lartëson në gradën të mëdha. Pra njohja e emrave të Zotit të lartësuar, njohja e ligjeve të tij në jetën e kësaj bote, bërja pjesë e këtyre urdhëresave, ligjeve, mësimeve në ta bësh pjesë të jetës tënde, pa diskutim që ti do të marrësh një vlerë të madhe. Pra, kur të mësosh siç duhet, pra, në këtë rast emrin e Zotit të lartësuar El-MÂXHİD ose Mejid, që ai është fisnik, ai është që është posedues I nderit dhe privilegjit më të madh, dhe ti e beson Zotin në këtë mënyrë, patjetër që edhe ti do të marrësh pjesë prej fisnikërisë, pjesë prej lavdisë, pjesë prej nderit dhe privilegjit, sepse do të jesh një njeri I zgjedhur, do të jesh njeri pra besimtar. Ku shumica e njerëzve ndoshta nuk e besojnë Zotin, Zoti t'ka zgjedhur ty, t'ka dhënë një dituri të caktuar që mande kësaj diturie ti e njeh atë, ti I bindesh atij, ti I nënshtrohesh, I falesh dhe I zbaton urdhrat e tij, pa do të thotë që Zoti t'ka zgjedhur, t'ka bërë fisnik me bashkërisht me të gjithë fisnikët e tjerë që janë për besimtarve dhe në këtë lloj forme njeriu pra qëndron një njeri besimtar, krenar, I fisnikshëm, I nderuar dhe I privilegjuar në jetën e kësaj bote, është privilegj për vetë faktin sepse është betim I Zotit të lartësuar se kush do të largohet nga kjo botë me besim, do të ketë merituar falen dhe mëshirën e tij në botën tjetër. Por kush nuk do ta besojë Zotin në këtë botë, ai do të meritojë dënim. As privilegj, as nder, as gjë, por do të meritoj poshtërim. Prandaj njeriu duke I përdorur këto virtyte të larta të logjikës, të arsyetimit, të mendjes, patjetër duke synuar të afrohet tek Zoti I tij, në të njëjtën kohë do të marrë një nder dhe një privilegj të madh që Zoti I lartësuar e ka caktuar vetëm për besimtarët në jetën e kësaj bote dhe patjetër në botën e përjetshme.